Rani to është, a e di shejtani çka qarkullon në mendjet tona? Po, e din shejtani, ajo çka qarkullon në mendjen e njerëzit. Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë aftësi dhe kanë mendimin shumicë e detarëve, edhe parat ai i bën çutje njerëzit edhe vezvese i bën. Vezvese i bën, pse? Sikur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë inë shejtani yajri majradama, dhe shejtani qarkullon gjak njerëzit. Sikur që qarkullon ashtu. Ashtu edhe ai e ka mundësinë me ditë njeriu se çka menon. Për shembull, kur njeriu menon për një gjë, ajo më tepër jashton vezvesën. Vezvesën. Radh në këtë situatë, edhe e ka atë mundësi, për shembull, i bë çytje. Pse e ka atë mundësi? Pse e ka depërtuar në mendjen e tij? Edhe është në situatë, për shembull, i bë çytjen. Ima yan zaghanna kamina shaytanin nazgun fasta'id billah. Çu jorna ajet? Shukur e ndin vetin se ose të bëtë cutje shejtani, feste idh vila, kërka pre Allahu subhanahu wa ta'ala mbrojtje, inna hu hu vësemi ju lalim, Allahu subhanahu wa ta'ala në dëgjanë dhe edin, edhe në këtë situatë, shejtani, si pas mendime, shumice e djetarve, se shejtani qarkullon në trupin i njeriu, dhe edin se njeriu qka saksisht mendonë, edhe për atë në disa rasteve edhe jashton vezveset, mirë po, ilaçi kësa është si me kërku mbrojtje për Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe ndërprejen cytjet për shumë dhe nga smimet për shejtanit. Ndërprejen në këtë rast, kur njeri ju lip mbrojtje, edhe këtë e tham me plët bindje, që tashti kër isha në Zvicër, batir një person i këtujt është Maqedonisë, i Kërqovës, tha pisi kam dëgju ligjëratet e tua, tha, shumë kam qenë halë. Zdisha shka me ba. Tha, ke kafën më bikë i gruja, me ndeshë, tha, ke se është të mbas. Siher është të mba. Ke aqë probleme kam pas, tha, ke pisi e ndëgjuva ligjëratet në tonë, thuje këtë fjarë, tha, ke 100 herë. Audhu bilahimin e shëtanë dhe vajim. Ke se herë që janë nisë me më shtërëngu, tha, ke dishka, veç e thesha ke, audhu bilahimin e shëtanë dhe vajim, bismillahirrahmanirrahim, tha, ke më tërpër kime njerë. Si është e pabesueshme dhe kjo. Dhe kjo, si u shtrëgoi këtë, si ta thoshë këtë, më shliroi kjo. Kjo tregon se sa është forca e fjalës Allahu subhanahu wa taala. Sa është forca e fjalës Allahu subhanahu wa taala. Kjo tregon se në momentin kur njeriu ndin dëni çutje ose dëni vezvese, atëherë vetë Allahu billahi minash shaitani rajim, edhe ndërprehen këto gjëra. Kështu që shejtani depërton në mendën e njeriu edhe din njeriu saksisht çka mendon dhe çka e ka për qëllim. Nëse njeriu është i ulzum dhe i largohet këtyre gjërave të kota, atëherë ai jam shëll derën shejtanit dhe nuk mundet me të përtu. Dhe pse ai e din se çka mendon? Sa më tepër njeriu është në bakutin, sa më tepër njeriu i shton mendimet e mira, aq më tepër dobson atë karinin i cili nuk ka mundësi të vë vezvese. Kjo është pyetja, domethënë përgjigje kësaj pyetjes.